Oh. Përshëndetje njerëz, jena rikthy me videon e radhës, fakt me prankin e radhës, si që në të po jena me ketë. Nejse, pak janë, do janë të orë dhe nes, shka jena të bo, jena t'i bo prank Sugjës, do me thonë. E kina shtin filma që një dy ditë që me pas rivalitet me Elvën edhe me Palin Okeja, edhe tash i kina shtin fërka. Ne jena t'i bo prank, do me thonë, kitë komplet më holla kina me i nimu Elvës edhe Palit kundra Sugjës. Kështu që ma mirë ju, kështu në këtë video deri në fund edhe keni me kuptu se çka ka me ndodhë. Jena këtu me një derbi të Okejave. Bro, si që në po këtu, jena komplet më hollës. E, shti, t'ju kallzoj diçka. Sugja ka hinë fërka me Elvën edhe Palin. Naseri këtu, Axhi Abdullah këtu, edhe Sugja është me Amarin. Veç pak. Sugja bon be që fiton, Elva me Palin bon be që fiton. Shti është momenti me pa ju se kush ka me fitu. Unë e menoj që Elva edhe Pali fitojnë. Her pas here do ju informoj se shka të ndodhë. Pra si që një të po, bëhen gati kurzit. Fillon derbi. Stop veç pak, ej. Çfarë mendimi kije për lojën? 5-0 për ne. Ti? Ja. Ti? Ja, besoj që do fitojna me një dera tri. Një dira, ti? Pali? 5-4. A ka dull? 5-0 Për kanë? për Palin. Për Pali. Si ti? Naser? 5-0 hup Sugja. Ho, ho, ho. Jo, kjo nuk ka ndodhur. Oh my God, unë i shoh kurzit e kejtve për momentin. Për momentin i shoh kurzit e kejtve. Opa. Opa. Thash, her pas here do ju informoj se çka të ndodhë. Hajde. Opa. Oh my God, kjo nuk ka ndodhur kur në histori. Këtu Sugja i koncentruar sa s'bëhet. Sugjo si mos kam sheli që të lumë, se di, se di, se di. Hajde. Përplasje kurzish. Oh! Ta di ishte sa kruga janë qëtu veç i një edhe e ti. Pa, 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 qa po ndodh? Qa po ndodh? Au! Shela. 1-0. Kështu si dhe një vetë. Ah, një me Si, Allah. Po pse sillësh, o Allah, le, po. Si, Allah me të të 1-0. O, lëshko, mos u sill se janë të lujtë kështu, o vlla, ja jeti avdejke. Hajde, hajde, hajde. Do me pa lojë me së. Hajde, nga zero. Edhe katër të lëtë pa tjerë. Tamam. A i di shka më pëlqen, se 1-0 është e merr me sportivitet dhe me ka, okej, ajde, ajde. Hajde, hajde. E shifni, e shifni mas tretës lojë qish, qish në zepër. Hajde, hajde. Tjere shtaj, shka do bo. Me gjokeru më shen. 3-0. Oh, va, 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 va. Tjere shtaj, shka do bo. Pse më bani qështu o birë? Po mos më bani qështu se une kur gjon s'jam që më bon. 3-0, filloi loja për një me. Ah, ah, Joker ka gjujt, valla. O, more budal, more gllup Joker gjujti, pasha Allah, valla. I nervozuar Suzuki. Oh, face që në ma vite priti, ja që. A i kim që zua? Ej, shka jërë, shka jërë asele. O, ortak. Dhe ortak. Hajde. Shi original, original. E, e di shka është puna. Shumë fort është. Pres fort, o vlo. Pres fort, 5-3. Bam, bam. Da, da. Aj. Aj të shia. Ma që funi, do. 5-0. Edhe ma me mu mos luj, lozë. Shira vetë. Zotin, ta mos luj. Oh, va, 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 va. Lozë. Oh. Pse u qove, pse u qove? Mita. Qysh me këto? Unë e ti e të kam desh me fitu e sosi ti. Me pive. Ja, shumë, na zënë pa pregatit. Që, a, e, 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 ja, një si kishte. A lina dhe një. Jo, dhe mos të, jo, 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 jo. Fund, fund, në fund. Jo, dhe mos të, e ba, do, do. Valla edhe një, sa o hekri në zetë, se masanena... 5-0. Një korit para njerëzve. Dynja me loja ina. Dynja me loja. Dynja me loja ina. Ka në dynja, Për juve. materie. 5-0 në rëdin. 5-0. Pasha Allahin, po 5-0. Ku ja dhash? Edhe para me A pregatit me këmish ka. Një Joker i gjujtë o vlla. Joker me ki gjujtë vlla. Jo, valla, jo veç Joker edhe e ki knaq me kurzi, ja. Olko, a lutë me prisnat? Të sa preznat, va. Dynja, dynja, Deri sa ti? dynja, A një vlla. avdi du të me Dynja me loja. Venin e parë humsi më i madh i Kazibab. Ato, sa loja në chanelin tan ka upën? Kit, Basket, kit loja. filial, sha, gazuza. A, a, edhe sha e kam tu Beselveri. Edhe me djalin Mos di për okeja ku fol. Ane be, ane. Ja, ja, ka da me dynja me loja, me nuk jena 5-0. Dynja me loja të loja je. Sa je? Shka, dynja me loja të loja. Një, një, po një diferenca, një njerë me gjujtë, më që me fitu, ti ti bomi. Shka ba? Se ti ti, ka ketë loja të Dynja me loja ina. Loja. Po ti Për këto, dynja me loja të loja. Po pse do me lujti edhe një? Ma i ri, Ane, kina lujtën. Desa të fitojsh, a? Shkaj, tre loja kina Desa të fitojsh, a? Ja, me mu tre nja je. Sosën. Me mu tre nja je, se unë gjeme nu që në gjash nja të fitova. Shkoj ke Ja, ja, ja. këmishën, shkoj ke këmishën 6-0 kam e fituar. Unë e ki... Kam u sill, s'kam Me shenjë. Otakin, unë. Me atë që gjunë Jokera. Me Omarin, unë. Unë me Omarin du me fitu. A me pja dorën, priznat ja, për sot Ja, ja, dhe i ja. sër s'ka lidhë. Priznatja, priznatja. Priznatja. Unë Po priznatja. Fer para kejte me lujt me mu 10-0. Si të më bëj Joker. Dinja me loja të mdoja ina. Dinja me loja të mdoja. A jena dinja me loja të mdoja. Deri në tre lujna. Deri në tre. Kush i ban tre? 2-0 për ti. Kontra ketë, Po, 5-0 3-0. me të mdoja, po. Po, 5-0 me të mdoja. A kështu, a, A, a e priznat atë? atëherë po. Seriozisht. Seriozisht. Sa i sigurt që e fiton një lojë? Ti lojë, shumë i sigurt. Shumë i sigurt. Shumë i Pa ka kësaj sa kemi i sigurt për çka? Shumë i sigurt. Shumë i sigurt. Ta çka bëni ai dhive? Shumë i sigurt. Ani s'ka lidhje. Çka kena mi ndryshu? Kena mi kena mi ndryshu çka janë. Me mu sa loja i ti u po nësë gjë. A ban me ditën. Ha? Sa loja i ti u për mu. Ke ki zhërë pa vesh Masha Allah, lumita të të fitu. Po, Po, be ty. fiton be tebe shka fiton. Hajde fiton. Se di, ka gjosh një në të nxeri. Një lojë. Ka gjosh një. Një lojë ti fitu. Dy loja të fitova prap. Po, dy loja. Po, në be, be që, a, a para, para të titve, që veç u qojshit, veç u ndrojshit. Ah, ja, ah, okej. Pije një, pije një, pije, los. Ja, veç të më dohet, kjo. Qiva, hajde, Kam stres, Allah. Sa i na sa i na la kamera t'ja bën krija, të mund tash që se pe. Pa nuk pranoje për apo. O vlla, o vlla, pse e kanë, pse e kanë i nati Ronaldo, se është ma i forti, o vlla. Dhe unë jam ma i forti. Ja, Ma i forti jam edhe për gjatë. gabi mije. Ma kanë i nati. Se aman veti. Messi ka më më i fortë. A di pse? Ma i nati ma keni, me se ma i forti Ja, jam. që unë foli sinqerisht. Sinqerisht foli, së gjë. A di pse ta pse dëna me të fitu ti? Se ti ama vetin fort kur si je i fort. Ali kush është ky? Ronaldo Pintemu. Ani, Ronaldo i Turkijës. s'ka lidhje, temu, ani. Hajde, ec, ka shtëpia shka. Hajde, ka shtëpia shka. Po pse unë shka të thash? Ju pas veta mi në kini për mi kri edhe? Pse të ma bani qështu në birë? Mos mos ma bani qështu se une kur gjon s'jam që më bon. Edhe më thëni masanena. Po mos i pirë, po në ku e dive, ju jeni të nervozuar. Lo shko, pse të ka fitu pali, s'ki nevojë mu nervozu. Unë jam të inçizue, shka më nervozoni ju, 5 veta mi më leva, unë e shaj edhe kamerën me e menua. Unë edhe me e menua dhe më shumë. Se ta çojnë njerëzit me mu mos të nervozo. Hajde, hajde. Hajde, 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 hajde. Oh. Mas shumë lutjeve që i ma boni sugja, janë të hinë loj me lujt lojën e dytë. Ale, filloj loja, këshirë edhe pi Gjermanije të na këshirë këtu live. Qa që jo derbi loja. Nervoz njeri. Thirni zjarr fiksat. Erdhën kofët, erdhën kofët. Ajde me me kofët që shfitohet kjo lojë. Sa sa jena 0-0, alo, a? Ai prisha ato që zë 400. Ja, po, mos i O ti, ty vejnë e morën, o të këto dhe këto. Ata këtejve. Shka mur pjaçe? Hajde, kthej, kthej, hajde. Ky valla mirë që pas ky pa. Pak pak bum, valla. Aksione shka janë? O, 2-0! Shire, shire, shka si ka dek? Gjokeri si ka te! Sa sa jeni? Sa sa jeni? Aaaa! Sharje, sharje 2-0! Kjo loja as nuk hap, as nuk pije. Mos shine më dhejna, e. Jo të shumë duhet, pele sa, ma. Një të gusht me po. Vazhdo se puna o. I mshoj kam. Okej, unë është me krejt gjokerti. O, pali, po. Shumë i të marrë. Unë është me krejt gjokerti. Vetë shoker, si jam bërë. Që shumë të kush me çukur, ai është më shumë. E dy gjokera ta mshelën, o. Ah. La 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 la. 3-0. Ti pa, ti pa dy gjokera, unë një tre. A u shë ti? A u shë? Ja, ashtu shqipë. Trej shikush aty deshke. Trej shikush. Veç boja ti da, na po nëse. Mos mi dullo se 3-0 aty u ki. Shokion. Gjujo, gjujo. Aje mos ja jep se dure ja. Original. Original. Jokera. Jokera. Po, po. Valla po. Pra 5-0 valla. 5-0, 5-0. Edhe thashve me ndru venat, dhe, thashve me ndru venat. Si ndru Ani me mirë, mirë. A po ullësh vesh pak shtu së gjë. Loshta. Shiro vesh pak shtu. Do më thonë. Vej minuta, vesh pak, një sekundë. Afroj pak më nga ta, afroj pak më Një pyetje për Sugjës. Një pyetje. Sugjo, në këtë channel mas shumë të që ke hangër. Prej nga, a ke hangër? Prej nga, ke hangër? A ke hangër prej nga? Prej e ki gjitha, o. Këta ti dha po. Mere pi, mere pi. Shuj, shuj, shuj. Vesh pa, vesh pa, vesh pa. Vesh pa. Ej, ki me po videon, ki me po videon, çfarë të vellë pin rastau. Pin agje të morë kurzi, pin qosh, knej të gjuj. Pa, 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 pa. E Lam shtë ka bo amari, këtë në rastau i ke kurzi. Gjë, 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 gjë. Edhe unë i kallzoj që si ka shënë. Ah, shëra. Shina se Ej, nuk je, vetë kur një hap aty në fundi. Po, po, ki gjokera, me e ku jep numër pa lidhe. Ai jo. A s'ka shumë menja ai qa? Çokej me fuk. Gjokerin e fugi, a e di kur e fugi? Unë i ta gjuj gjokerin. E di punën ta mshelin gjoker. Se ka pas, su Pitive, pitive ortarve. Jo, Nuk e ki pi mua. Ka pas panë se kallzoj. Panë llam ka vu. Se s'o hapa raj. Jam prapë. Prapë pas ka bërë, tak jeme ma pas ka bërë. A të kallzoj ai që Ej, me Zuki ti thash mi jepi jepin e pije. Ama e, u lirova, ha? U lirova, është, u lirova. Nervozova shumë, ama dhe 10-0. Hajde që të lyna një. Shtikini me dal me lujt, që i duhet edhe në fund videos ka me nxjerr kush ka me fitu. Ama hakikat s'ke. Pasha zotin hakika. Hajde. Lyna një loj zotin. Shka i ka pas njet? Pasha, një Allah, mo, thash, unë s'kanu për okej, Allah, thash. Edhe ki thonë mos me lujt kur, mo. Kur, thash, mos kisha mo. Mi var patika, ta? Vallahi, thash. Që kur tu përshteti me 5-0. Ej, fitone me një meç lojë. ej. Valla, shi me të gjithë që në mitë. Mos i ruj këto dy, amori ruj. O, ruj. O, palet, ka fitu, le. Shoq, urime. A mund është me, me kallzu sa, sa ki fitu? Sa? Okej, do më thonë Sugjo fitus, dhe këtu po e mbyllim videon. Pra njerëz, çdo klipi se kjo shpresoj që kanë pëlqyer, mos harroni me bo like, subscribe, shihni videon e radhës, nëse doni me bo hala pranka, boni shumë like atë kjo video. Bye bye.